Ditën e shtunë, orën 16:00, opozita ka thirrur protestën kombëtare kundër qeverisës së Edi Ramës, nga se Lia Blu, lideri i opozitës Sali Berisha, tregoi arsyet sepse qytetarët nga i gjithë vendi do të jenë përballë godinës së këshillëve të ministrave për të protestuar ndaj politikave të qeverisë socialiste që janë kundër interesit të tyre. Sirenat e zemrimit e urrejtjes pa përmbajtur ndaj kësaj qeverie, e dhimbjes, sakrificës dhe mirimit shqiptarëve nga vjedhjet që po bëhen, po ulurin në zemrat e gjithë shqiptarëve po thuaj, në të katër anët e vendit. Qytetarët shqiptarë nesër do njihen me alternativën antikriz të Partisë Demokratike dhe opozitës. Protestuesit janë fuqia absolute morale e vendit, mjera i që i prek. Protesta, sa të doj populli opozitar do zgjat, sa të teket popullit opozitar, sa të ketë dëshirë populli opozitar, ai nesër është sovrani. Berisha pati një ftesë edhe për deputetet e PD-s që të marrin pjesë në protest, po ashtu si në shtatë korrike për jashtë Lulzim Bashën. Të gjithë mund të vinë përveç Lulzim Bashës, i cili do të sqaroj akuzën e tmerrshme që ka. Të tjerë janë antarë të grupit, antarë të Partisë Demokratike dhe nuk mund të marrin leje mua ata që të protestojnë kundër qeverisë. Sipas Berishës, një tjetër shkak sepse qytetarët duhet të protestojnë është edhe projekti i portit të Durrësit, i cili sipas tij është një nga aferat korruptive më të mëdha në Europë. Tok publike e portit kushton minimumi 3 miliard euro. Mega aferë në të cilën ndërtimi Dubai parajsa Edi Rams shkon të paktën 3 ose 4 miliard euro. Në këtë mega aferë, Edi Rama ka përdorë skemë identike me Lukashenkon e Minskit, me vlezit Karic. Me këtë mega aferë, Edi Rama ka privuar Shqiprin nga porti saj mira vjeçar dhe jo vetëm Shqiprin, por dhe Bashkimin Europian dhe NATO. Ish-kryeministri dënoi edhe vendimet që po merr nga ana e SPAK-ut për aferën me inceneratorët. Edi Rama urdhëroi skapin e partisë të mbyll hetimet për Elbasanin. Një akt i mirëfillt kriminal. Riarrestimi me negociata i famozit Alqi Blako, që të mos flasin dhe të dalin shumë shpejt nga procesi, nga burgu. Që të gjitha lekët janë nxjerrë nga fondi i emergjencave të këshillit ministrave me dy firma të Edi Rams dhe Arben Ahmetajt. Për jashtimin e deputetëve Edi Paloka dhe Bujar Leska i për 10 ditë nga punimet e kuvendit, Berisha e cilësoi një akt të rënd të ndërmarrë nga Partia Socialiste, e cila sipas tij do e marrë përgjigje nga ana e opozitës.